ditë marsi, çdo herë ma kanë japë pushim për mineru dëshmort, nuk pëjtoj. Qëtash më rrinë në fshatin Celin, këtu është shkolla Fajkonica. Fshatin Celin, veç ka nisë të bohë njerëzit. Është nga fshatrat e Rovecit. Edhe këtu të dy janë të vranë. Ja, cool. I nderuar kryetari komunës së dashuritar, i vrau se frimonin e flisin shqip. Prandaj, ne sot i përkujtojmë dhe u përkulemi për sakrificën e bërë. Ju ftoj që me 1 minutë heshtje t'i nderojmë të rënën. Lavdi. Lusë nxënësit e shkollës fillore Fajkonica t'i vendosin lulet mbi varre. Në vazhdim, ftojmë kryetarin e Këshillit të Fshatit, Zotri Muhamet Ramadani, ta marrë fjalën. Fillimisht shfrytëzojmë rastin që t'i përshëndes të gjithë ju që merrni pjesë në këtë bim përkujtimor, në radhë të parë familjet e dëshmorëve, invalidët e luftës, veteranët e luftës, kryetarin e komunës Smali Atifin, deputetët e nderuar, Tima Kadriu, Konica, gjithashtu edhe Rin. Në mëngjesin e 25 marsit vitit 1999, sot e 25 vite më parë, ajo në ngjarja tragjike e cili duhet për çdo 25 mars të përkujtojmë si një ëndër të keqe. Në Celin, dhe jo vetëm në Celin, në 25 mars vitit 1999, banda çetnike serbe, pas sulmeve të NATO-s dhe rezistencës së lavdishëm të shtetit shqiptar të Kosovës, mblefin e tyre e shfryrën ndaj popullatës të pambrojtur civile, vranë e masakruan pleq e plaka, gra të rinj, e fëmijë të papajshëm, vetëm se e deshtën liri.
Madje, bandat gjakatare serbe vranë 75 banor të fshatit Cilin, plus 7 mesafir, numër viktimëve të rënë ngrihet në 82 gjithsej. Bandat gjakatare nuk rësyn as me të vjetën e fshatit e vranë plakën 106 vjeçar Hasan Sinanin. Ata nuk rësyn as femrit e vegjël e vranë Alma Zeqirin, vajzën e vogël vetëm 2 vjeçar. Por jo, kjo nuk ndodhi vetëm në fshatin tonë. Këtë fatkeqësi e përjetuan të gjithë fshatarët e komunës Ravecit, me Ravecit. Këtë fat e përjetuan kudo ku pati shqiptar. Ato bandët gjakatare në rëmbyen, madje edhe intelektualin, frymëzuesin dhe ideologën e ekzistencës kombëtare Magjistër Kshinotin, për fatin e cilit qytetërisht edhe sot e kësaj dite 25 vjet pas luftës tha kurrë vërtet a plot. Shfrytëzojmë rastin që në këtë vit kujtimor të bëjmë apel në radhë të parë qeverisë së Kosovës, të gjithë organeve kompetente të Republikës së Kosovës, por gjithsesi edhe bashkisë ndërkombëtare që të ka më shumë për zbardhjen e fatit të kolosit të kombit. Pas gjithë këtyre dëshmive të masakrës së Cilinës, milionit të shfrytëzojmë rastin të bëj apel gjykatës speciale dhe prokurisë vendore të merret me krimet veçetnike të serb e jo me shkrimtarët e UÇK-s që mbrojtën adhërën e tyre. Padrejtisht përmbahen në burgjet e Hagës. Jemi të bura sot këtu që të përkujtojmë këngjarjet e madhe tragjike, që të përkujtojmë përsëri e përsëri, gjithnjëherë gjithmonë, për herë derisa të ketë njerëz në këtë vend. Jo vetëm ne, që mund të themi se jemi dëshmitarë të asaj masakre të tmerrshme, por edhe gjeneratat e reja që do të vinë, që të mos harrohet kur ajo që ndodhi, që kjo t'ju bartet si mesazh i përjetshëm gjenerat pas gjenerate, bres pas bresi, që edhe ata që do të vinë të informohen se çka i ndodhi këtij populli, çfarë përjetoi fshati Cilin, që kur të mos harrojnë këto. Dhe do t'ja përkujtojmë këtë jo që gjeneratat e reja të mbushën urrëtie e shovinizëm, si ata që kryen ato masakra, sepse e dim urrëtia e shovinizmit janë helm në shpirtin e një kombi, por që të mos harrojmë se sa e shtrejt u paguar liria jonë. Si çdo vit, edhe kësaj radhe ndjem të pikëlluar përfundimisht, të pikëlluar për të dashurit tanë që na shputin nga jeta armiku në pranverën e vitit 1999. Që çdo pranver na bën të pikëlluar dhe ndjem dhembje madh të pashuar për ta, por ndjem krenar që i patëm duke ditur se pikërisht mbi gjakun e tyre të derdhë u ngrit kështjella pa poshtë të lirisë, sa dheut lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Por ishte mjeti vetëm për të shpëtuar ky popull. Liria ishte shpëtimi ynë, e kundërta, pajtimi me robrin ishte zhdukja jonë. Zgjodhëm rrugën e lirisë sepse ja kishim bërë gjatë dheut dhe të parëve tanë, atyre që mundësuan të mbetemi shqiptar në këtë truall pelar me gjak. E lam me gjak këtë tokë sepse ishte jetike e ardhmja jonë, liria jonë. Paguam shtrejt sepse armiku ishte i egër dhe nuk zgjodhi mjet e nuk kurseu asgjë kundër shqiptarëve. Ushtria shënimtare e Kosovës ishte shpresa e këtij populli për liri. Celina i dha kësaj lufte prima që ran heroikisht në betejat e UÇK-s, por i dha dhe me 27 janar 1990 në Brestat Agron Petom. Sot e për herë për Hysén Rexhepin, Rifat Dinën, Mixhën, Sadedinjën, Aprimin, Sakipin e Naimin, e plot kontribues të tjerë të cilët dhanë fuqi rezistencës dhe luftës për shërim nga kthjetrat e servisë pushtuese. Janë shumë prej atyre ku jo vetëm ne, po dhe brezat e arshëm e kemi për nder dhe obligim t'ju përulemi me respektin më të madh. Pa gjakun e tyre, pa luftën tonë shërimtare, as nuk mund të vinte liria, as nuk mund të jetonte Kosova me dinitet. Është ky gjak që i dha vlerën fitrualli e në të gjithë neve na dha dinitet e po na mban dinitoz e të fort edhe sot e do të na mbaj përgjithmonë. Të nderuar pjesëmarrës, kryetari i Këshillit të Fshatit, kryesia e Fshatit, të gjithë ju të pranishëm.
Edhe unë e pash me sytë e mi, se njërin nga shumëtët gjithat e gërësit pushtuesit, për mosat e krimeve që bëri Serbia në këtë vend, në Celin, në anadremije gjithandaj në Kosovë janë gjenocidi planifikuar shtetëror me qëllim të zbatohej plani për shfarosje të shqiptarëve. Vrasje dhe masakrime të njerëzve, djegje dhe shkatrime të pronave, dëbime masive të shqiptarëve e krime serike të përmosave të etnocidit e gjenocidit janë vepër e qartë e shtetit terrorist serb. Kjo që përjetuam nuk harrohet kur, edhe pse kemi drejtuar shikimin dhe përpjekjen tonë ka ardhmën. Të vetëdijshëm se vetëm duke punuar për të ardhmen e ndritur, të cilës i detyrohet secili që ka mundësi, pavarësisht se ku gjendet, në mënyrën e vet, pra duhet të dojë e të veprojë që të nderojmë të rënët për liri e abdhet. Ne jemi këtu për të gjetur zgjidhje të mira në Kosovë, që ta bëjmë ato ashtu si që deshin të rënët, ata që pushojnë në tokën e të parëve. Ne luftuam për ta fituar lirinë, për ta fituar shtetin, ne jemi për ta fituar lirinë, shumë u vranë e ranë heroikisht në këtë rrugtim. E sot jemi të lirë, ndaj dhe kemi obligim të ruajmë e forcojmë lirinë tonë, shtetin tonë, me të besim e përkushtim ndaj vetës tonë e ndaj fëmijëve tonë, për një jetë të re, për paqe të sigurt e të mirëqen për qytetarët në vendin tonë. Për te dhëmbjes dhe lotë kujtimi për të rënët është i përhershëm dhe përherë mbetet obligim njerëzor, qytetar, kombëtar e institucional. Natyrisht, padrejtësitë ndaj shqiptarëve edhe sot e kësaj dite vazhdojnë pra padrejtësitë ndaj shërimtarëve tanë, të cilët gjykohen padrejtësisht në gjykatën speciale në Hag, ndërkaq kriminalët ka gjas, jo vetëm që ka gjas, po janë Kosovë, janë jashtë Kosovës dhe drejtësia vendore ndërkombëtare është momenti i fundit, është koha e fundit që të veproj kundër kriminalëve, kundër urdhërdhënësve, zbatuesve të planit të etnocidit dhe gjenocidit në Kosovën e përgjakur, në Kosovën e larë, me gjakun e fëmijëve, grave, pleqve, bashkëqytetarëve tanë, më të shtrenjtëve, më të dashurve tanë. Lavdi për jetë e mëtë, martirëve dhe dëshmorëve nga fshati Celin, lavdi për jetë e mëtë dhe nderime për herë dëshmorëve, martirëve dhe të gjithë atyre që një mënyrë ose tjetrën paguan me gjak, me djerës dhe me mundi lirin të cilën e gëzojnë fëmijët tanë dhe do të gëzojnë edhe fëmijët e fëmijëve tanë sot, nesër, për jetë e për mëtë. Të dashur familjarët martirëve të Celinës, të dëshmorëve të kombit, mashtruar gjallë, veteranë invalid, i nderuar kryetari i komunës, Dr. Ismail Latifi, deputet ministre, kolegë prezent. Unë jam këtu jo për të parën herë, po sa që kthehem këtë kohë, kohën e martirëve, e dëshmorëve, kuptohet që vi me marrë pjesë në rrugën tonë, që nuk është vetëm e juja e njerëzve të këtij vendi, dhe dëgjova kryetarin e Këshillit të Fshatit për fjalët e tij. Një rrugë e madhe, për të një e padrejti ka ndodhur këtij vendi, në vrasë civil, fëmijë, gra, burra, pleq, pa mbrojtur, është mjaft e drejtë me kërku drejtësi. Asnjëherë s'duhet më ndalë me kërku drejtësinë, po ashtu jemi me fat që gjaku i martirëve të Celinës, po jo vetëm Celinës, u bë dritë, erdhi liria e Kosovës, erdhi pavarësia e Kosovës, fëmijët tonë, njerëzit tonë, jetojnë të lirë, ndërtojnë jetën tonë, Kosovën tonë të lirë. Ne jemi me njësë shikon, edhe shuhemi për respekt për me njohin dhe atyre që na ndihmun, jemi me njësë NATO-s të prime nga Amerika për ndihmën që na dha, të arrijmë lirinë, të arrijmë pavarësinë. E po ashtu shpresoj që shpejti të t'i bashkohemi pra NATO-s dhe Amerikës në aleancën ushtarake
është garanca më e mirë e sigurisë për gjithë. Ku tha me drejtë që kur kërkojmë drejtësi, është absurd për drejtësinë, pa gjykohen shëritarë, e nuk ka një rast, ta zonë se nuk gjykohen të gjitha këto krime që ka ndodhur në Kosovë, vetëm në Rahovec që e dini, kemi qindra të vranë, pa në komunën e Juj. Po, viktime ndihme që më ka dhënë atë kohë, është guvernatorja të është, Hashim Rexhepi. Në atë kohë ne s'kishim qeverinë tonë, shtetin tonë, procesin e parë gjyqësor. Pra, unë isha një shqirimtar, veti treti, para me ishte dhe Lima, kolektiv. E ne nuk ishim fonde, s'kishim që me mbrojt vetën para shtetit sërbë, para armiqve të shqiptarëve. E ishin shumë njerëz që e rrezikun karrierën e vetë, tarmen e vetë, i rrezikun familjet e tyre, që të na qëndrojnë pranë, pra me ndihma, me kontribute, me kujdes. Nuk duhet të harrojmë asnjëherë veprën e kujt do qoftë, e cili do qoftë që e liria jonë të arrihet, pra të jemi të lirë, po ashtu duhet ta shohim mirë rrugën tonë për tarmen që të mos na përsëritet historia. E ju siguroj që garancë më të mirë e që ne me jetu të sigur që sa me hynë NATO nuk ka. Edhe fitoria e kretë fitoreve është antarësimi NATO. Mini fitore tjera mund në gëzojnë një ditë, po mund në zgënjejnë ma vonë, është ma mirë të bëhemi bashkë e të shkojmë drejt NATO-s. Ju falenderoj shumë, Lavdi Trembër për liri. Poezin Krenari Shqiptare, reciton Erblen Ramadani dhe poezin Kosovë Kalash Shqiponje, recitojnë Elira Pazliu dhe Erta Gjeladini. Shqiptare, nuk të përulem, as të lëshoj unë, pse jam i varfër, pa fojnë tim jam burë, nuk të lëshoj unë, ani se pjellin jo bareshe, nuk të nënçtrohem, si kur të jesh biri çdo mbretneshe. Ti mund të kesh lindur në djepin me arë, i mbështjellur me mandafsh të butit e papar, ushqyer me mushtryre shera shumë e mjajt, pasënikja të ketë mbështjell me brez të artë. Po unë jam më i malë se në kasole varfnie, me buk kryp e fjallë fysni krije, e ruajta, e mbrojta, e u gjakosa për këtë tokë, ndërmotet më të vështira, pushkën po ta shok. Në lahutën time do gjesh historinë, të losh sa ruzulli, për mua, për Shqipërinë. Më ka lind shqiptarja ashpër, e fort, midis dëmve dhe krismave, mbi shkambin e ftoft. Më kam bështjell me shollin e leshtet të ngrohtë, për shtjellakun më të mirë që s'është pa në botë. Lidhur me kame si gjim, loze manafere, nuk më ka përgdhelur, por është shumë ushqime to me dele. Dhe për këtë jam betu, as kujtu dhe më s'kam për t'ja lëshu. Kalash Shqiponje, Rut, qatë vulkanin, yjet lavdërojnë Kosovën e bekuar, tokat shqiptare për t'i bashkuar. Bashkojnë në Perëndit gjithrënjët e njerëzimit, shqiptarët e lashtë shkojnë në drejt bashkimit, ushtarët rima, qajnë si vetë tima, vallë janë njerëz, vallë janë ushtima. Në histori të gjatë ndërshekuj, kemi qenë të fort, qelik e hekur, nderojmë një këmbë dhe çdo fe, së bashku bëjmë një atë dhe. Ju rilindët Adeon dhe Shqiptarin, në trungun e Kosovës e rritët krenarin, ju patët vigjilencët dhe krah Shqiponje, jeni shpresë e kombit, qëndronit mburoje. Kosovë trime, je kalon ndërshekuj, mbi të gjitha, je simboli qëndresës, ndërstuhi e shtërngata qëndrove e hekurt, Kosova ime, ishe, je mbretëresha e besës. Varg, rjedh gjaku të pragu i për gjakur, populli im shqiptar, për liri të përflakur, e hekur du që këja, radhitet në male, Gjamadan për dekët dhe bën ftesë, lëshohet kushtrimi, e lidhet besa besë. Kosova din ta qmoj gjakun e dëshmorëve, gjakun që din ta urrero borinë, kur derdhet për tokë Kosovës dhe sjell lirinë. Sohemi qysh nuk u tërzum,
derisa ma gjatë lirinë e fitun. Po që liri o popull, për cilën liri po flisni, kur edhe pas 25 viteve, për ndim po thërresni, kur ende nanat nuk u qetrat, nuk u qetsuan, sa fëmi patën në urreth, sa të rinj ju dolën në prit. Në kohën më të mirë ata i vranë, të shohin këtë ditë si lanë. Çdo gjë bën derisa na ndon nga jeta. Ishin shumë keq, si ishin gjërat lehta. Me sytë e tani pam, krejt ato pa drejtësi. Me një fshat vogël, lufton të një ushtri. E u celin e vendi me vlerë, sa trimat, sa njerëzit i fliove me nder. Nuk ju erdhi turp, nënat me lotilan, gjitha këtë të mere, sytë e tani pan. Burrat na i marën, shtëpive ju mbyllën derën, foshnja që lindën dimrit, se gzuan pran verën. Shkollat e bankat mbetën të shkreta, këto i përjetoj shqiptarin trojet e veta. Me dhimbjen shpirt, tani po ju them, shumë ka vuajtur gjithë ky vend. Krijoje sutrem këta njerëz Celina, në mesin e tyre ishte dhe Rifat Dina.